أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فلنرم الله فوشبلوت يدرقون صلوات والسلام في غنبيري تون تداشر محمد عليه السلام. تندروار غزر دموتر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E lusim Allahun të barëk vë ta'ala që këtë akimi yni tjetë prej veprave tonat mira, e të pranuara të këllahu gjelle vë ala. Kjo është takimi i katërt më radhë, dhe sonë të do të bëjmë përpjekje me lejnë Allah të përfundojmë surën Kamar. Kemi arrit të kajeti 33, ku Allahu të barëk vë ta'ala vazhdan duke i sjellë rëfime pejgamberit ton Muhammedit a.s. nga historia dhe jeta e pejgamberve të kaluar. Dhe tani, ajeti 33, Allahu Dhul Gjelal përmend disa ndodhi që kanë ndodh me popullin e Lutit a.s. Kedhebet qawmu Lutin bin nudhur, thot Allahu Dhul Gjelal, edhe populli i Lutit, si kurse popujt e kaluar, vazhdun rrugën e përgënjështrimit, e përgënjështruan Lutin a.s. dhe qortimet të cilat këshin ardhur nga Allahu të baraka wa ta'ala. Vazhdo në ajeti, thotë Allahu Dhul Gjelal, inna arsalna alejhim hasiba illa ala Lutin në gjejnahum bisahar. Thotë Allahu Dhul Gjelal, ne këti populli përgënjështrus, refuzus, i dërguam një stuhi, një erë, e cila ishte jo në fakt erë e rëndomt, stuhi e fuqishme me gur. Subhanallah, neve së nga ka ndodhë asë një herë, Allahu Dhul Gjelal me qundë një erë të fuqishme ndë një stuhi, e ajo stuhi me përmbajt në vete dhe gur. Kështu Allahu Dhul Gjelal e ka dënu popullin e Nuhit, thot një stuhi e fuqishme e cila mbita ran gur, illa ala Lut, të gjithë vdesin, të gjithë kanë vdek, janë shkatru, për pas familjes se Lutit a.s. në fakt dy vajzat e Lutit a.s. se gruja Lutit e refuzoi rrugën e dëvërtetës, e kundështoi burin e saj. Në gjejnahum bisahar, thotë Allahu Dhul Gjelal, tani të regon një informat të sakt, shumë të detajuar, thot Lutin dhe familjen e ti, respektivisht dy vajzat e ti, i shpëtuam në kohën e syfyrit, në agim. Është interesant, vëllazër, ju e dini, Allahu të baraka wa taala e ka shkatru këtë popull zullumqar, nga se këta janë të partë në historinë e njerëzimit, që publikisht, ashiqare, e kanë bënë një punë të çoroditur. Për herë të parë në historinë e njerëzimit, në mënyrë kolektive, krejt shoqëria e kanë bënë atë punë të çoroditur, janë të parët të cilët publikisht dhe në mënyrë kolektive e kanë ushtruar homoseksualizmin. Allahu na ruaj, do të thotë mashkujt prej popullit të Lutit i kanë lënë femrat dhe kanë kërku me shfry epshin e tyre me mashkuj. Dhe është interesante, në surën tjetër, kur Allahu të baraka wa taala të regon, kur dy meleq i këshin ardh Lutit a.s. musafir, në fakt, ata ma heret ishin kon të Ibrahimi a.s. dhe destinacionit tyre në fakt ka qenë i Lutit, popull i Lutit. Po rrugës jë ndalë të Ibrahimi a.s. me përgëzu dhe me i marë myshde Ibrahimit a.s. sa Allah në pleqëri do të falë djalin e dytë, Ishakin. Dhe edhe Ibrahimi nuk e ka ditë se këta jënë melek. Po sikur na mësën Kurani, për me i gostit dhe me i nderu musafirt, Ibrahimi vendos me prej një veç të madhë dhe e bën gati, dhe kur pregaditet viçi,
U aqet për para, ata nuk fillojnë me hongër. Ibrahimi a.s. fillon me utut, thot këta pas kanë ardhë me një njetë keq. Dhe tani ata i thojnë, mos u frigo, ne jemi me leq, ne jemi nisë me shku të luti, e kemi një mision, një detyr me shkatruat popull zullumqar, por rrugës undalem të ti, me ta japë një myshne, në pleçni, Allahu Dhul Gjelal ka me ta falë djalin Ishakun, me grune parë. Dhe kur kanë dëgju populli i qoroditur i lutit, se të luti kanë ardhë musafir dy mashkuj, e këta ishin me leqtë në fakt, nga se Allahu Dhul Gjelal ju e dini, Allahu fuqiplot, ja u ka japë mundësin me leqve me u personifiku, me leki mundet me marë pamjen e njëriut. Sikur se, me leku Gjibril, kër i ka ardhë pejgamberit me jazbrit Kur'anin, ka ardhë në formën dhe në pamjen e shokit pejgamberit sahabis Dihjetul Kelbi, radiallahu anhu. Dhe thotë Allahu Dhul Gjelal, ja ka japë këtë mundësi me laqeve, me leki mundet me u dokë në pamjen fizike të një njëriut. Dhe kur kanë dëgju populli qëroditur i lutit, se pas kanë ardhë dy mashkuj të ri në vendin tonë, e kë kanë musafir të lutit, kanë thonë po shkojmë po ja rrethojmë shpinë, e po i kapim ata dy mashkuj, e po i çnjerëzojmë, velia dhe billah. Luti u tut shumë, se nuk e ka ditë lutit që këta e në melek. Edhe në ato momente ka thonë, sikur ta kisha shpinën e fortë, sikur ta kisha, si me thonë me i pas, 4-5 burat fortë, e me dalë mi u bo balë fizikisht, këtyne të paftyrve, këtyre njerëzve të qëroditur që po dojnë mi çnjerëzu mysafirët e mi. Këta i kanë thonë, mos ki gajle, ata nuk kanë mundësi neve me na rreziku, ne jemi dy meleç që Allahu Dhul Gjelal na ka dërgu, e kime e pa atin në sabah që ka ka me i gjithë këta, e lej së subhu bi karib, i thojnë lutit, me njëzi është afër. Sikur një njeri që është i smut, që kjo ajeti, e lej së subhu bi karib, mëse harani, Allahu Dhul Gjelal, e ka përmend në kontekst me lutin a.s. Po djetarë të thonë, kjo ajet është i përgjithshëm, a nuk është afër me njëzi. Kjo ajet është shumë i fuqishëm dhe zër. Prandaj ulemaja këtë ajet e kanë marë si argument dhe argumentojnë për shumë gjëra. Po i përmendi disa shembuj që e kanë përdorë si argument dhe si fakt ulemaja këtë ajet. A nuk është me njëzi afer. Thonë ulemaja, një prej argumenteve. Sa do që vujtjet muslimanve jënë rrit, sa do që muslimant po vujnë, me njëzi është shumë afer për muslimant, që i bie fitoria do t'ju vjen muslimanve. Po ashtu nëse një njëri po e përjeton dhe biga i rihak dikush i ka hypë në kry e po i bën zullum. Ky ajet mundet mu përdorë si argument edhe për ballat i njëriut i cili po e përjeton zullumin biga i rihak, edhe këti njëriu i thuet e lej se sobho bi karib, a nuk është afër me njëzi. Apo si ku një njëri i smut që e ka një smundje të rëndë ose një smundje e rëndëmt, zakonisht smundja, zakonisht njerëzve u bën të lashen në natën, edhe antarët e familjes dojnë bën sabër vrese veç dhejnë sabah, se si të dalim sabah e si të del drita e sabajt me emër të Zotit, kem me të qutë të doktori, kem me të qunë spitale, vjen selameti. Në të thotë krejt këto shembuj, krejt këto argumente dhe dëshmi janë marë prej dritës këti ajetit, ku Allahu subhanahu wa taala thotë e lejse subhu bi karib, a nuk është me njëzi afer. Prandaj edhe këta dy meleq i kanë thonë lutit, mos u frigoti, mos u brëngos, mos u mërzit, se ne kemi armë një detyr. Dhe momenti, caktimi Allahot, kur do t'i godet kjo stuhi e fuqishme me gur, është, si kur Allahot thot, o në gjejne humbi sahar. Lutin edhe dy vajzat e ti i kemi shpëtu në kohën e syfyrit, respektivisht në agim, para se marë koha e namazit sabajt. Dhe ashtu ka ndodhë, Allahu subhanahu wa taala e ka shkatru këtë popull të qoroditur, të gjithë kanë ndek, për pos lutit edhe dy vajzave të ti, dhe Allahu subhanahu wa taala i ka dënu për shkak të kësaj punet të ligë, këti gjynau të madhë, që e kanë bo edhe publikisht ashiqare, edhe e kanë ushtru mënyrë kolektive. Gjithë janë zhytë, subhanallah. Gjithë janë zhytë. Në këtë bela, edhe në këtë keqe, e që për fatë të keqë, edhe në kohën tonë, ko pas kohë, shoqëritë e ruajtura, shoqëritë muslimane, ata kohën dhe u botë presion bigajri hak, madje vendosin kushte dhe standarde
të pa drejta për shoqërit e mbrojtura, për shoqërit që as traditat kombëtare, as fetare, as kultura, as adetet e tyre nuk munden me adaptu dhe me e pranu një mentalitet të shfrenuar dhe ti me e pranu atë njëri i cili është i shfrenum e është i qëroditum edhe donë me bo diçka që vjen në kundërshtim me natyren e pastërt me cilën natyra Allahu ka kriju njëri. Pra dajmë dozen, kanë thonë ulemaja, gjdo punë e keqe, mos e harani këtë si regull, gjdo punë e keqe, edhe gjdo haram, vjen në kundërshtim me natyren e pastër, fitran. Për pas, nëse një njeri, aqë shumë o zhytën të këshia në harame, sa që e ka prishë edhe natyren e pastër, fitran. Allahu dhe gjelal njerëzit ka kriju me një natyre të pastër. Kjo natyrë shmeri e pastër, i ka të gjitha para kushtet me pranu islamin dhe me pranu Kur'anin. Nga se Allah, kështu ka kriju njëri unë me ndërgjegjet pastër. Po disa njerëz, aqë shumë janë zhytë, sa që nuk ju ka mbetë prej ndërgjegjes tyre, asgjë. Asgjë! Prandaj edhe, janë bo, subhanallah, nuk po du më ukon i vrasht edhe i ashpër, janë bo dera, si kur derat, s'kan finje ndërgjegje, u prish edhe ndërgjegja. Nuk janë më nxendje me dit me edalu të bardhen prej të zezës, të mirën prej të keqës, edhe shija atyre është prish. Nuk din a është ombel, a është gjelt, a është ith, a në zet, a ftaft. Dhe kjo është shumë problemi madhë. Kjo është shumë problemi madhë. Allahu na rujtë, kjo vjen prej rezultatit kër njerëzit nuk kanë kufi, nuk kanë megjë, edhe nuk e din ata në zemrën dhe në mendjen e tyre, i kanë të përzime dy fjalë, halalin dhe haramin. Nuk din çka halal edhe nuk din çka haram. Pastaj Allahu dhul gjelal tregon ajeti 35, është shumë interesant, subhanallah. Allahu dhul gjelal thot e shpëtum Lutin, familjen e ti, dy vajzat e tina, në kohën e agimit, ni'meten min indina. Që shka thot Allahu dhul gjelal? Thot kjo shpëtim i erdhi Lutit dhe dy vajzave të ti si rezultat i mirësive të Allahut. Si rezultat i mirësive të Allah. Qëta është qëka vazhdo në jeti? Këdhalike në gjëzi men shekër. Thëtë Allah dhul gjelal, ne kështu ish problem ata që e falendrojnë Allahum. Kësha pas dëshirë vëzër, ju zbashku me mu të ndalemi pak të kjo jet dhe kjo jet nuk duhet me na ikë pe i mendjes as njëherë. Qëka thëtë Allah dhul gjelal? Këdhalike në gjëzi men shekër. Kështu ne ish problem ata që e falendrojnë Allahun. Imam al-Qurtubi rahimahullah kur flet për këtë ajet thot ngjarja kur ka ndodh shkatrimi popullit të Lutit alayhi salam është afërsisht diku para 4000 viteve. Para 4000 viteve ka ndodh kjo ngjarje. Tash ajeti ka zbrit para 14 shekujve. 1400 vite. Ne sot jemi në shekullin 21, dikur 1500 vite afërsisht prej zbritjes Kur'anit. Diku afërsisht edhe një 3000 vite, domethënë 4000 vite ose sa është më rëndësi tash, se nuk është kjo shumë më rëndësi data e saktë, po afërsisht. Kjo përgjigje që Allahu ja ka jap Lutit alayhis salam, mundohu me pas parasysh aspektin kohor. Para 4000 viteve Allahu i ka thonë Lutit a.s. dhe dy vajzave të ti, ni'meten min indina, ne juve ju shpëtum për i këti populli, zullumqar, edhe ju shpëtum për i kësaj stuhije me gur e cila të gjithë i ka bot vdekur, pos Lutit dhe dy vajzat e ti. Ky shpëtim, erdi prej Allahut. Këdheli këne gjzime në shekar, kështu ne i shpërblejmë ata që e falendrojnë Allahun. Këtë vlazën është aktual edhe sëtë. Dhe kjo ajet do tjetë aktual deri në ditën e kiametit. Ai që e falendron Allah, ai që e një Allah, ai që shprej mirë njën dhe Allah, Allahu do të shpëtër. Mos e hara këto, kur ti bashkë me mu? As një herë, Allahu do të shpëtër. Allahu ka me të shpërbly. Sa ko ti e një Allahun, sa ko ti e mirë njës ndaj ti, ndaj dhuntive të ti, ndaj mirësive të ti, sa ko ti nuk abuzën me mirësit të ti. Kjo është shumë sarën si kjo. Shqyqani, kjo ka rëndësit madhe. Sa ko ti dhe unë nuk abuzojmë me dhuntit Allahut,
Allahu do të na shpërblet. Vjen shpërblimi Allahut. Kër kanë vetë Omer ibn Abdulazizin, Omer ibn Abdulazizi, 11 vlad, në sahat dekes, edhe, i thanë, qka për jolen të këtën e vladve? Qka për jolen, tha? Tha, sa parë këmë jolon, i parë muslimanëve. Tha, unë e vladve të mi, zdu më jolon kur gjë. Tha, ja u kom lon e vladve të mi, frigën Allahut. Mi frigu Allahut, me dit halalin halal, haramin haram. Tha, nëse e kultivojnë devotshmërinë ndaj Allahut, Allahu ka më i marë përsi, përsa Allahu ka thonë në Kur'an, Allahu jetë vëllë salihin. Allahu i ka marë në kujdes njërzit e mirë. Wallahi veç bënu i mirë. Allahu të merë në mbrojtje. Allahu kujdeset për ty, për riskën tonë, për familjen tonë. Ha, nëse jonë pri këti grupit njërzve, Allahu ka më kujdes për ta. E tha, nëse nuk jonë pri këti grupit mirë, atërë pëse mjë lënë në pasuni, e ata me pasunin teme me bo haram, e me abuzu me mirësit e Allahot. Allah, ke fëqeshma është. Shënë e qëfar koncepti i thell, i kuptimit të jetës. Sa njerëz i kalon e vlatë dhe pasurin, e nipave, e vlatë të tyre, e nipat të tyre, kanë abuzu dhe kanë bo haram me pasunin e babgjyshit të set babes që e ka fitu me halal. Ky mirë, s'ka ditë ky, ky ka dashur me ilon, edhe në fakt, sikur i ka thonë pejgamberi alayhiselam Saadit, Saad ibn Muadh, radiallahu anhu, ka pas vesh një vajzë, në Saad dekës e kalon testamentin. Edhe, ka thonë, gjysën e pasunisë po du me lonë për Allah, gjysën vesh një vajzë. Pejgamberi alayhiselam, ju konë burri madhë, kush e din, kjo e ka një veçori, e du përgjegjën e sakt, kush e din, ha? Allah o të rujtë. Kjo është një burë, i cili kur ka vdek, o dridh arshi Allahut Gjelle Gjelaluhu. Allah. O dridh arshi Allahut për Saad ibn Muadhin. Kjo e ka pas një mindil, pejgamberi alayhiselam ka thonë mindili i ti o mindili gjennetit. Kur u plagosë një betej, pejgamberi alayhiselam ka jap urdhër, ngriteni dyshekin për me bo dergjen e mu shëru mrenda në gjami, gjamit pejgamberit. Kur o dek këj bur, o dridh arshi Allahot. E kalon testamentin. Tha gjysën e pasunis për Allah, gjysën e vajzës. Pejgamberi alayhiselam i tha Saadit, o Saad, këta ju dhe njëherë shiqaje testamentin. Këta ju dhe njëherë se tha ja Rasulat, tha lej pak ma shumë se me ilon e vlatëve pasuni nuk o gjuna, mirë është. Me ilon trashëgimtarve tu pasuni është mirë. Tha, atëherë ja Rasulallah, tha, 2/3 e pasunis pëjalo vajzës, e 1/3 pëjalo për Allah. Pejgamberi a.s. tha, e thulluthu e thulluthu këbët këthirë. Tha, dhe 1/3 mjalohën o shumë, po mirë mas i pëdonë, se ajdarti në fillim gjysën mjalohën vajzës, gjysën për Allah. Tash e përmisoj testamentin, 2/3 vajzës, 1/3 për fejë. Pejgamberi tha, edhe kjo tash është shumë, po në rregullo, masi ti po don. Ka thonë ulemaja, e sa është mirë njeriu me ulon familjes e sa për Allah, ka thonë ulemaja e sudus, 1/6. Ti e ke pasurin, 1/6 e pasurisë e jep për Allah, hisën tjetër ja ulen e vladve. Se ndodh që ata e vlade, ata nipa, nuk jon rrugën e drejtë, e abuzojnë me pasurinë tënde, e bojnë harame e gjunohe, e ti spaku 1/6 e pasurisë e kelon për Allahun, e kelon vakof, e kelon atje, e kelon, edhe masi të vdek nuk të ndalen shpërblimet. Pra ndaj Omeri tha, Omeri ben Abdulazizi, e vlad vetëmi për ja ulot devotshmërin, takvallakun. Pra ndaj vlazër, mos haroni këtë ajet, ajetin 35. Kështu ne i shpërblejmë ata që e falendrojnë Allahun, ata që janë mirë njohës, vëllaj i shpërblimi do të vjen herët apo vonë mos e haro. 36, Allahu dhul gjelal, wa laqad andharahum batoshatana, fatamaraw bin nudhur. Tash Allahu dhul gjelal të rgon në ajetin 36, thot, ne e mësum lutin që luti me paralajmru popullin e ti për fuqin e Allahot. Ju thëjke, që shka ju thëjke luti alisam, si kur nga kalzën ajeti tjetër. E lej se min kumë më regjullun rëshit, ju thëjke luti, Allah, thëjke. A nuk ka pe juve asë një buri me që mbre, që shka po bani? Allahu dhul gjelal ka kryu mashkullin edhe femrën, dhe mashkullin edhe femrën janë kryu për me i ngi nevojat e njëni tjetit në kuptimin
fiziologjik, njërë legjitime, halal, me martes. Lutja alejhiselam dhe ke, a nuk është asnjëri prej juve më pak i mençur, po i veni femrat, e po shkoni po i afroni mashkullit, a s'ka asnjë prej juve mendjet shëndosh. Dikur lutja alejhiselam fillaj me i paralajmru, tha, as po i tuteni Allahut se vjen dënimi i Allahut, fatamaru bin nudhur, ata jo vetëm që nuk morën ibret, po krejt këto paralajmrime dhe këto qurtime dhe këto vrejtje dhe këto kërcnime të lutit, fillun me i vu në dyshim, fillun me u tall. Wala qad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum fadhuqu 'adhabi wa nudhur. Etash ky prapë ky ajeti alodon na ato çka tregova më herët kur i kanë ardhur Lutit alayhiselam musafirt me laçet, ata kanë dashur me shku me ishnjerzu, thot Allahu dhul jalal, fatamasna a'yunahum. Është interesant, Imam al-Qurtubi ka përmend disa kuptime këtij ajetit ku Allahu dhul jalal thot, dhe ne i vërbum syt e tyre. I vërbum syt e tyre. Çka i bjen kjo? Thot Imam al-Qurtubi, një prej kuptimeve, thot, ka ardhë meleku Gjibril dhe me krahët e ti, kush e din për juve sa melek, sa krah i ka meleku Gjibril? Sa? 600 çka? Jo 600 kri. Përgjegjja është jo e sakt. 600 pal kri. Me thonë 600 kra, edhe 600 pal kra nuk e njësaj. Thot, ka ardhë Gjebrail emini me krejt ato 600 pal kra, e i ka godit në sy popullin e Lutit dhe janë vërbu në kuptimin fizik. Kjo është një kuptim. Një kuptim tjetër, thot, syt e tyre jo në bopë sikur ftyra. Ska dit me i dalu qka o sy e qka o ftyrë. Ua ka prish Allahu pamjen fizike. Këtëre njerëzve të qëroditur, që janë të partë një sërin njërzimit që e kanë bopë këtë pun të qëroditur, e të tërpshme. Një kuptim tjetër, thot Allahu dhul gjelal, ua ka marë në fakt dritën e syrit nga zemra, sa ata kanë pa. Në kuptimin fizik kanë pa, po me bo Allahu dhul gjelal me mja marë dikuj dritën e zemrës, në kuptimin figurativ edhe zemra ka sy, jo në kuptimin fizik, po ka sy. Do njerëzve Allahu dhul gjelal, e keni pa në fillim të surës Bekara, që ka thot Allahu dhul gjelal, ua kemi vullosur zemrë, vesht syt. Me bo Allahu dhul gjelal me ta vullos zemrën edhe me ta fik dritën e syve të zemrës, Allahu na rujt, ja Rab. Allahu na rujt, Allahu na rujt, ky njeri i kalo durt. Ky njeri i kalo durt, edhe ky njeri është përgatit, edhe është destinacion i xhehenemit, Allahu na rujt. Prandaj kështu ka thon Imamul Qurtubi, më rëndësi është sikur e shpjeguam më herët, Allahu dhul gjelal i ka shpëtuar këta dhe nuk janë prej atij populli të pest. Fadhuku adhabi wa nudhur, shijojeni dënimin dhe hidhrimin e Allahut subhanahu wa taala. Wala qad sabbahahum bukratan adhabun mustaqir, thot Allahu dhul jalal, dhe ditën e nesërme me mëngjes nagim, ata i ka godit dënimi i dhimbshëm e i fuqishëm i Allahut te baraka wa taala. Fadhuku adhabi wa nudhur, prap shijojeni dënimin hidhrimin e Allahut dhul jalal. Në ajeti 14 prap përsëritet ajeti, wala qad yassarna al-qur'ana lidh-dhikri fa hal min mudakkirin, e kemi bot let Kur'anin, a ka të atill që dojnë me mësu, me lexu dhe me punu me Kur'anin? Prapë do ta bëj pyetjen edhe sot njavë këmbo, a ka nis dikush për juve që s'din me lexu Kur'an, me mësu Kur'anin? A petu në smërziton, a petu e përsëriti? Mirë po, besomni që 3 javë resht po e bëjmë këtë pyetje, me ja pasnis para 3 javë sot kishit me lexu Kur'an. Sot kishit me lexu Kur'an. Mirë për ne o vllazën që nuk po e organizojmë jetën tonë dhe nuk po e ndajmë një kohë modeste me e kalu me librin e Allahut. Vallahi i lumja i cili i ndan 30 minuta gjysë ore me e kalu me librin e Allahut, i lumja i vetëm 30 minuta me i nda me e kalu me librin e Allahut. Nëse një muj ki me praktiku këta për dit,
bënoj bindur, vallahi, në mujnë e dytë, kime rritë, nuk kanë me të mjaftu më 30 minuta. Shpirti, ka me t'i da, ka me dasht, shpirti ka me i kërku edhe 2 minuta ma shumë. Shpirti, se kjo është ilaçi i shpirtit, është qetësuesi i shpirtit, është qetësuesi i trupit, i mendjes, Kurani, fjala Allahut subhanahu wa ta'ala. Vazhdon Allahu dhul gjelal në jetin 21, وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ نُذُرْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كُلِّهَا فَأَخَذْنَاهُمْ أَخْذَ عَزِيزٍ مُقْتَدِرْ. Thot Allahu dhul gjelal në jetin 21-22, thot edhe njerëzve të faraonit u patën ardhur para lajmrimet, trashëgimtarët apo pasardhësit e faraonit janë populli kipt, kopt, kiptasit, që sot janë, nëse zgaboj, më shumë se 10 milion kopt apo kipt janë në Egjipt. Këta janë pasardhësit e faraonit, atyre faraonit, familjes faraonit. Thot dhe njerëzve të faraonit ju erdhen qortusit, erdhi Musa dhe Haruni. Subhanallah, sa mucize Allahu dhul gjelal i ka japë Musas a.s. E dini e kemi përmend shumë herë, mas shumë ti në Kur'an, Allahu dhul gjelal e ka përmend Musan a.s. Pejgamberin të cilin mas shumë ti Allahu e ka përmend me emër në Kur'an, është Musaja a.s. Sa mucize Allahu dhul gjelal i ka japë Musas a.s. Shtagën të cilin kure hullëte, kure gjujtë në tokë, shtaga shëndroj në një gjarë për të madhë. Dorën e ti kure fustë në gjepë, dora i bënd të dritë. Pastaj Allahu dhul gjelal bëri me fuqinë e ti që me shkopin Musa a.s. detin e kuq me nda për gjysmë dhe me kalu popullit ti dhe me ikë pe i faraonit dhe ushtri zullumqare. Pastaj janë ato nëndë mrekullit që i përmendë Allahu dhul gjelal që kanë ndodhë në popullin e Musës a.s. që nuk o momenti ndoshtë ndë njëre dhe t'i spjegojmë. Uj o bo gjak, është mbu shtoka me zhapa, s'kan mujt me i shpetu morave, o mu shkrejt populli me mora. Pastaj karkaleca, skakovca, krejt të jonë ato nëndë shenjat që Allah dhul gjelal ja ka qu poplit Musës a.s. edhe të Harunit, dhe në fund prap e dini gjdo herë kanë zirkime, gjdo herë kanë refuzu, gjdo herë kanë kundrështu, në fund i kanë thonë Musës idhëb ente wa rabbuke faqatila, shkati me Zotin të ndufta, çlirona tokën e premtuar me tokën e shejt Kutsit, na purim këtu e tani na vin mas teje. Thot edhe këtyre kadhabu bi ayatina, thot Allahu dhul gjelal, populli Firaunit i kanë përgënjeshtru argumentet tona, këto mucize, këto shenja, kulliha, të gjitha i kanë përgënjeshtru, fa akhadhnahum akhdha azizin muqtadir. E në fund edhe këtyre u ka ardhur dënimi i plot fuqishëm i Allahut subhanahu wa taala. E kuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi az-zubur. Etash ayetin 43 Allahu tebaraka wa taala i thot pejgamberit duke u drejtu mohuzve të arabëve, ata që e përgënjeshtronin Muhammedin alayhis salam, duke u thonë atyre: Val, ajo besimtarët tuaj janë më të mirë se këta që ishin para juve. Pejgamberi për i thot atyre kufarve dhe muhuzve në kone ti: Qëre, mos me ndoni që jeni më të mirë se sa ata që ishin para juve. Krejt ata që i përmendin, popullin e Adit, e Thëmudit, e Lutin, e Faraonin, e krejt ata, thot edhe ata kanë qenë muhuz, po edhe ata janë zhduk. Mos me ndoni se jeni më të mirë se ata. Mos mendoni se ju keni imunitet dhe mundeni me shpëtu dënimit Allahut. Jeni të njëjtë. Am lakum bara'atun fi az-zubur? Apo mos vall, po thot pejgamberi, apo mos vall, ju keni garancën Lauh-i Mahfuz se jeni të paprekum e jeni të shpëtuar prej dënimit dhe hidhrimit të Allahut? Am yaquluna nahnu jami'un muntasir? Apo mos vall, në jetin 24, ata thonë ne jemi të pathyshëm, ne jemi të paprekshëm, neve nuk mundet me na godit asgjë. Sa juhzamul jam'u
wa yuwallunud dubur, sa ata e në talë me pejgamberin, e kanë refuzu, ti po na kërcënë neve se Allahu ka me na dënu, hajt bre let vjen Zoti let na dënan, hajt let na vjen këtë, do të thotë, ky mentalitet i arrogancës, i përgënjeshtrimit, i refuzimit, që është mentalitet pjesërisht edhe të disa prej popullit ton. Allahu dhul gjelal u akthen përgjegjen këtyre në jetin 25, se ju hëzemul gjemru, vjen dita ku ata shpejt do të thehen, do të dënohen, do të goditen, o ju vëllunët dubur, edhe kur vjen kjo dita do të jam bathin, s'ki me mujt me i kap, kanë me ik. Kjo ajet të vlëzën, njëni prej sahabive thot nuk e kom kuptu këtë ajet deri sa Sa'd ibn Abi Waqqas radiallahu anhu thot nuk e disha çka do me thonë kjo ajet, do të thyhen, do të mposhten grupi. Thot kur ka ardhë dita e Bedrit e kom kuptu këtë ajet. Thot kur i kemi pa ty ik mushrik të Mekës, ja kanë mbath, thot e kemi pa se kjo është aja jeti, thot e kam kuptu ajetin se vjen dita dhe fitoria muslimanve, sa ata kishin mendu se janë të pamposhtur, të paprekum. Subhanallah, kur kanë shku me luftu në ditën e Bedrit, si kur të regohet një historinë islame, kanë shku me muzik, kanë shku me femna, kanë shku të pi raki, gjdo kund ku janë ndalë me pushu i kanë prej, ka dhe deve, ty bo mastraf, ty bo luks, demek, na fitorën e kemi të pashmangshme, kanë mendu se kanë me shkatru Muhammedin a.s. edhe muslimant, po në Bedër kanë ndodh e kundër ta. I vëllunët dubur, ja kanë bath, kanë ik, edhe kanë hum betejen atë dit në Bedër, edhe sa njerës kanë me të vdekur, edhe ja kanë bath me vrat e me si bet, të ik e të ju këthy në Meke, mas asaj disfate dhe asaj humbje që e kanë përjetu. Mirë po, thonë ulemaja, ky ajet, edhe pse ka qenë i veçant dhe fletë për betejen e Bedrit, aktualiteti, efekti këti ajetit mbetet deri në ditën e kiametit. Çdo grup që mendon se është i pathyshëm, vallahi, vjen momenti dhe dita kur ata do të thehen, do të mposhten dhe do të vjen fitoria mosimon. Nesër ose pas nesër. Fitoria është e islamit dhe e muslimanve, si kur Allahu dhul gjelal premton këtu. Pastaj thot Allahu dhul gjelal, beli sa'a më uiduhum wa sa'atu adha wa amar, thot takimi tyre o dita kiametit. Se ne muslimant, dhe gjani, thash dikush për juve mundet me e bo një pytje me të drejt, thot mërë hoq, ti pëthush Allahu po na flet për fitore, ti pëthush që Allahu po flet se grupet e fuqishme dhe të pamposhtura në histori, qofshin të kalumen, qofshin kohë e tashme, qoft në kohën e ardhme, do të mposhten. Mërë hoqë, kjo nuk përna doket një vere ale. Sot ku janë muslimant? Sot pa fuqishim janë sot muslimant? Mirë po, të ndruar lëzër, thonë ulemaja, nuk duhet të shiqohen gjërat gjdo herë në kuptimin e numrave. Ndo një herë, në kuptimin e jashtër, muslimant nuk fitojnë. Mirë po, ndo njëherë fitoria është në kuptimin jo fizik, është në kuptimin e parimeve. Ndo njëherë fitoria është në kuptimin e parimeve. Ndo njëherë fitojnë parimet. Ndo njëherë fitojnë principet. Edhe nëse në mejdan, e ke humbë betejen, në parime ke fitu. Kështu na edukon Kurani. Ma gjithë Kurani thëtë, beli sa'a, ne fitorën e vërtete kemi në ditën e gjykimit, në ditën e kiametit, më uiduhum, takimi me këta kundështar, është dita e gjykimit, e kur vjen dita e gjykimit, o sa'a të edha o amër, atëre kjo është dita dhimshme, kjo dita e rond, këtu vije në shprehje, aroganca, kufri, muhimi, i atyre njerëzve, innel mujrimine, fi dalalin vës'ur, thëtë Allahu dhul gjelal, këta kriminel, këta muhus, këta keqëbërsa, po dyshim janë të humbur, dhe do të digjen në zjarën e gjëhenemit,
jome i shabune fin nëri ala u gjuhihim. Kur vjen këj moment, do të gjuhën, do të hudhen në zjarin e gjëhnemit me ftyrat e tyre. Dhuku mesë sakar. Kur të hudhen në zjarin e gjëhnemit me ftyrat e tyre, Allahu na rujt, u thuhet këtyre, shijojeni sakarin. Allahu na rujt, zjarin e gjëhnemit. Inna kulle shejin khalaknahu bi qadar. Ne gjdo gjë e kemi kriju me mas të caktuar. Që kjo ajet o vllazën është një ajet i fuqishëm, madje para disa muajve ne kemi mbajtë edhe një hutbë për me kuptu ma shumë këtë ajet. Mundeni mu këthy mënyrë vullnetare, nëse dëshironi një YouTube me pa një hutbë, kemi folë për këtë ajet, i cili është një ajet i fuqishëm, ku ulemaja kanë folë gjerë e gjatë për dritën dhe kuptimet e mëdha dhe të thellat këtij ajeti. Allahu dhul xhelal thot, ne çdo gjë e kemi kriju me kader, me mas të caktuar. Të ndruar vëzër, ju e dini sa rëndësi të madhe ka muslimoni dhe robi me kuptu drejt kadan edhe kaderin e Allahut, caktimin e Allahut. Madje besimin e caktimin e caktimin kaderin e Allahut është prej 6 kushteve të imanit. Thot Ibn Abbasi radiallahu anhuma, si kur e përmend imamu të Tahawi në akidin e ti, el imanu bil qaderi nidhamu të tauhid. Me besu drejt në kaderin e Allahut, ai që e ka të drejt besimin në kaderin e Allahut, ai e ka të sistemuar, e ka në sistem besimin në Allahut në gjelal. Një shmërin ndaj kriusit. Ai që si beson drejt kaderit Allahut, ati i ka dalë prej sistemit akidja. Sërën kjo shumë më rëndësi është. Ajo e cila e vend, e vendos në sistem, në ekuilibër, në regull, besimin tënë, akiden tënë, itikadin tënë, një shmërin dhe i kryuzit, është besimi drejt në kaderin Allah. Me bo me pas këtu ndoj qregullim në kaderin Allah, atër problem, tu ka qregullu itikadi. Ne në historinë islame i kemi të njohura dy grupet të devijuara prej besimit drejt në kader. Dhe këto dy grupe kanë shku në ekstremet skajshme. Ata të cilët e kanë mohun tërsi kaderin, kanë thonë, asgjo nuk ka me caktimin e Allahut, çdo gjë vjen për njeriu. Edhe grupi tjetër, kur e kanë pa këtë besim ekstrem, skajshëm, ata kanë thonë, kur gjo nuk ka rol njeriu, krejto me caktimin e Allahut. E vërteta është shkolla e Ahlusunetit, besimi drejt. Cila është e vërteta? Se këtu shumë njerëz kanë shqit. Prandaj imam jonë Ebu Hanifja rahimahullah thot, kaderi është një det, një oqean i madh, e ai i cili nuk din not, nuk bën me hinta se mbytet. E ke pa një oqean, jo deti, po oqean i madh. E me bo në oqean me gjujt një njeri që nuk e din notin mirë, ai ka me det. Një njeri që do me mësu notin, do të me qitë mas parti nuj dvogel, në mësuka, në i cek, dhëtë në mësuka, dhe kanal. E është rezik, qka thot Ebu Hanifja, rahimahullah, imam jonë, dhe me kaj që s'ka dije, edhe s'ka ilm, nuk bën me hin botën e kaderit, se dek, i dek imoni. Njëriu, Allahu dhul gjelan njëriut, për me kuptu kaderin me tri fjali, thjesht, mos me ndërliku. Njëriu, posedon dëshirë, njëriu posedon vullnet, edhe njëriu në vullneti dhe në dëshirë dhe në dijen e ti e ka dhe lirin e ti. Po vullneti njëriu, liria e ti, dëshira e ti edhe dija e ti janë të kufizuara, nuk janë absolute. Përball dëshirës absolute të Allahut, përball diturisë absolute të Allahut, përball vullnetit absolut të Allahut dhe përball lirisë absolute të Allahut. Kur themi Allahu ka dëshirën absolute, kjo i bjen se askush nuk mundet me ndal dëshirën Allahut. Kur Allahu dëshiron me ndal diçka, a mundet dikush me zbrapsa ta me ndal? S'mundet. Njeriu ka dëshirë. A realizohet çdo dëshirë e njeriu? Jo, se dëshira e njeriu është e kufizuar. Unë kam qefë që tash po konë meke me ju me bo një tavaf, edhe një umre. Po kjo veç dëshira jote, se s'mundesh, se 5.000 km e lërgë. Do të me iman një 1.000 euro me pagu biletën, e me otu e me shku me bo umren.
Dëshira jote, dëshirë, po dëshira jote është e kufizume. Dituria Allahut është absolute. Allahut nuk i ikë asgjë. Allahut di çdo gjë. Njeriu ka dituri, po dija e njeriu, sa është dija e njeriu? E limituar. Njeriu ka vullnet dhe liri, po vullneti dhe liria e njeriu është e kufizuar. E kjo është kaderi. Ç'kjo është kaderi? Ti me lirin, me vullnetin, me dëshirën dhe me diturin tënde, je i lirë me leviz brenda caktimit Allahot. Po e marë vetëm në kuptimin e ilustrimit, shembull ilustrim praktik. Jo që qështu, po për me e bo ma të kapshëm për ju. Paramendoje qëtë pjesë, ti je një pikë brenda qësaj pjesë. Ti ku të dush ki drejt me leviz brenda qëti teritori, ku të dush? Mirë, po ti nuk mundesh me dalë jashtë atë qëti teritori. Ku të dush ti mundesh? Po jashtë, që këtë teritori, nëse mujta me e pru këtë shambull, që kështë kaderi Allahot? Ti s'mundesh me dalë jashtë atë dëshires Allahot, jashtë atë dijes Allahot, jashtë atë vullnetit Allahot, jashtë atë riskut Allahot. Prandaj ka thoni Ibn Abbasi, ai që e ka besimin e drejt në kaderin e Allahot, ai e ka të sistemum i tikadin, ai e ka i tikadin në regullë. Po vjen një njeri, po janë kotë Ibrahim e Themit. O të Allah, bërë hoqë e vendim, mëtën fëmija, mu kanë po shumë fëmi, fukar Allah, shumë fëmi, gruja, mëtën fëmija. Po janë kotë hoqës, qërë hoqëja i mea qëmë me një fjale këra hatu. Tha këthau të shpia, e këshyri që ata e vlatë të tu që Allah e s'ju ka caktu riskin, që ata që s'kanë risk për Allah, bjeri të unë e të riki. E më rëtë vesh, a ka ndo një që s'ka riska, këti ka riskin. A ju anë ku ishë kretë dhe, më kalë më lufë mi, a fukar Allah, së po më mjë dalë. Tha këqyrë tha që ata që s'kanë risk me Allah, që ata bjerit jone, që ata unë të riti. Asë një të, këtë kanë riskin të Allah, ofte. A, po problemi o konë që kë për një moment e ka kapë kriza ekonomike, e ka ardë, shejtani e ka një armë të keqe, i frigon dhe i kërcënon rob të Allah me varfrim, në fukar Allah. Shejtani ka disa armë, po prej armë matë liga i ka këto. E kërcënon robin me varfri, e kërcënon robin me fri, mos falë, ma, se të bëjnë kështu, të bëjnë ashtu, qajtë, shujtë, që në gojnë, vële kryti, sa puna jote ajo? Ma, ka dalë mërë burë, se njerëzit po dojnë me shku në dalë alet, nuk ka puna jote, këshire vetën ti, ma, dikur do të, shuj, mos falë, dikur do të me falë mërë burë, mos shkanë kjo punë kështu, shuj, ha, në përton, a, si keni po këto, ha, për të si po flasën, ka njere, dhjen gruja të bën presion. Erën tjetët vjen nona, erën tjetët vjen baba, erën tjetët vjen vlavë, kitë mon, ka dalë, lemre, ka kush folë, ti mës falë. Ka kush folë, ty të thotë mës falë ti, ati tjetët mës falë ti, atërës së folë kërkush. Si u kalëzëm kërkush, popullit edhe umetit hakin, halalin, haramin, rrugën e gjennetit, rrugën e gjehnemit, mës falë ti, mës falë ti, mës falë ti, atërë, ha? Që kanë thonë ulemaja? Ai që e din hakun e nuk fol, është shejtan, shejtan shurdh me mec. Ai që e din hakun e nuk fol, është shejtan shurdh me mec. Një mec. Sigurisht, për me fol hakun, do të me ditë dhe me fol hakun, me pas marifet. Ha, me pas marifet. Prandaj, besimi i drejt në kaderin e Allahut subhanahu wa taala është shumë i rëndësishëm. Po duam të përmend një hadith, vetë këtë hadith edhe më kalu shpejt se na kanë mbetur një 50 ajete ta përfundojmë, edhe po mdoqet jemi gati në limit kohës, e kemi përfundu, po e përmend këtë hadith pejgamberit alajhissalam në lidhje me kaderin zban. Është hadith i vërtet, hadith madhështor, edhe një herit hadith shumë i frikshëm. Qysh ka thonë pejgamberi alajhissalam për ata njerëz që nuk e besojnë Allahun dhe nuk e besojnë kaderin drejt. Inna majusa hadhihi al-umma al-mukaththibuna bi aqdari Allah in maridu fala tu'awiduhum wa in matu fala tashhaduhum wa in laqitumuhum fala tusallimu alayhim. Hadith është vërtet e transmeton Ibn Majah, edhe Sheikh Albani e konfirmon si hadith të mirë. Thot pejgamberi alayhissalam, Me gjusit, kush jam, kush e din? Hoxha mos të fol. Zjarputistat. Me gjusit jon zjarputistat. Ata që zotit tyre o zjarë, i bëjnë i badet zjarë. Pejgamberi alayhissalam thot, me gjusit e umetit tim,
Me gjusi, ata që i kanë bërë zjarit, i badet ma heret, ka pas në kone Ibrahimit alisam, e si do mas, dhe më donë në përëndrim përsiane, kanë qenë, e dini muhabetin e Ebu Dherrit, e Selman el Farisiut, Selmani, e ka dhe zatë zjarin, që është ku njerëzit me i bëj i badet, në atë farfaltore në tyre, pe i përsis, thot pejgamberi, s'po fol për ata, pejgamberi po fol për do me gjusi të umetit ti, në kone ti, edhe mas tina. Thot, me gjusit e umetit tim janë ata që e kanë përgënjështru kaderin Allah. Nuk e kanë besu kaderin si duhet mirë. Qëta është që thot pejgamberi? Thot, kur të smuën këta, kur të bën vakia, mos smuën do njëni për tënë që ka këtë besim të gabum në kader, thot, mos shkonin me i bozjaret. Kur desin këta, mos shkonin gjenazet e ta. Edhe kur ishin në rrugë, mos japni selam. Ashtë problem shumë me pas dilema në akiden e drejt në raport me kaderin e Allahut. Na s'po flasim për njerëzit që janë ignorant, ata që nuk dinë, se ata që s'dinë ata do të më mësu. Po ne po flasim për ata njerëz që e kanë lajthit kuptimin e drejt të besimit të ehlus sunetit në raport me kaderin e Allahut tebaraka ve teala. Ayeti 50 thot Allahu dhul jalal wa ma amruna illa wahida kalamhil basar. Thot Allahu dhul jalal kur të vjen momenti me ardh urdhja e Allahut, thot atëre është vetëm një çështje, kalamhil basar, urdhja e Allahut vjen sikur sa lëviz çapalla e syrit. A ke parë kur lëviz çapalla e syrit më njëherë vjen urdhja e Allahut? Kur vjen momenti i dënimit, shkatrimit, hidhrimit, momenti ditës kiametit, ajo ndodh sikur një lëvizje e syrit. Wa laqad ahlakna ashyaakum fa hal min mudakkirin, thot Allahu dhul jalal pazatani, thot ne i kemi shkatru shumë njerëz të ngjajshëm si ju para juve.